هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، لاستن دروار الله سبحانه وتعالى e ka kryuar njeriun dhe e ka botë të përsosur. Prej natyres që e ka kryu Allahun subhanahu wa ta'ala, është që njeriu ka dëshirë që të jese në këtë dunja. Prej cilësis që e ka njeriu, donë që të jeton dhe të jese në këtë dunja, që mos të vdese. Kjo është që lakmonë. Por të njëjtën gjë që njeriu çdoherë ka dëshirë që edhe gjërat e dunjas të i ketë për çdoherë. Ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala e ka krijuar natyrën e njeriu. Keni pa Allah zër të ndershëm, njeriu kur don të blen një kerë, shikon çfarë marke është. Kur don të blen një telefon, shikon çfarë marke është. Kur don të blen një petë, e shikon çfarë marke është. Pse? Duke bazuar që ki mjet apo ki pet që të mçon ma gat, që të çëndron ma gat. Njerëzit o vllazër të ndershëm janë që kujdesen për çështjet e dunjojës me të madhe, që ta çoje ma gat, që ta shfrytëzon ma gat, që mos të ketë problem gjatë jetës së tij. Kurse kur vjen çështja e ahiretit, kur vjen çështja e ahiretit dhe veprave që të na jesën neve pas vdekjes tonë, e harojmë. Në këtë pikë nuk kujdesmi, Lazar, si cili prej nesh do të thonë, si cili prej nesh ka me vdek, çfarë gjurme do të lëmë ne pas vdekjes tonë? Çfarë gjurme do të lëmë ne pas vdekjes? Çka do të flasin njerëzit pas vdekjes? Qka i kelon shoqërisë tonë dhe pasi që vdes, të vdesi shti? Se njerëzit ndohën tri pjesë. Njerëzit ndohën tri pjesë o vlezar. Njerëzit që shikojnë, njerëzit që marën pjesë dhe njerëzit që ndërtojnë. Prej nesh kërkohet o vlezar të ndeshën që ndërtojnë. Jo, një punon 100 shikojnë. Një punon 2-3 bashkangjitan. Lazar, si cili prej nesh të bohemi që ne të prodhojmë, që gjurma ton të jesën pas vdekjes ton, se do të mirësh në llogari edhe për gjurma tuaja që i kelon pas vdekjes. Për gjurma tuaja që i kelon pas vdekjes, kënë gjurma të mira, nëse janë të mira dë shpërblehesh, nëse janë gjurma të keqia, që e bo shkak dhe sebeb, që më shpërndo e keqa në mesin e shoqëris, ti do të dënohësh për ta. Për këtë pas vdekjes, le të thonë njerëzit, Allahu e më shirof filanin. Mos të thonë e gjithë dënimin të Allahu subhanahu wa ta'ala. Elhamdulillah që Allahu në shpëtoj dhe e mor atë. Për këtë të lom gjurëm pas vdekjes. Pasi që të shkojmë në ahirat, Allahu subhanahu wa ta'ala thotë, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imam mubin. Ne thot jemi me siguri që të ta rinjallë në njeriun, dhe dash për Allahun subhanahu wa ta'ala.
dhe ne i regjistrojmë veprat e tyre që i kanë bë, o atharahum dhe gjurmat e tyre, dhe gjurmat që i kelon pas vdekjes. Nëse ti e bo sebeb, je bo sebeb për një xhami me ndërtu, ti vdes gjurma jote dhe në xhamia e filonit, qeshma e filonit, librin e botoj filonin, e shkolloj filo studenti filoni, gjurma jote kam bet. Gjurma jote kam bet, prej veprave të mira, do të përmendesh për hajrë të njerëzit, kjo është do të gjurma jote që e kelon, dhe shdo sen që e këtë Allah subhanahu wa ta'ala, e kena logarit është shënu në një libër të qartë. Para mendoj nëse je shkak sebeb, që e qelë një kafiq, e mbush me alkohol, do të thotë, ke marë mëkatin që ja ke një mua ti që prodhuesit alkoholit. Ti e bësh kak sebeb dhe do të marsh mëkatin ati që e pi alkoholin. Do të marsh mëkatin ati që e mba alkoholin. Do të marsh nëse a jau, le trashigimi, djenve të ti, alkoholin, ti e ke mëkatin. Nëse je ti sebeb që e shpërndan një kong në net, në rrjetet sociale, dhe dikur se din, dhe aje merë jashtë përdan tjetrit, ti gjurma jote e keqe ka me met, se ti je prej akontit tënë të shpërdajt, ti je për shkak dhe sebeb, nëse je ti sebeb, që jam sënë dikuj hajtu të lëkin, gjurma tu e dhën filonin e ka pas mësus, nëse ti e mësën amoralitetin dikujt, gjurma jote e dhën filonin e ka qu dhe e ka mësu, për këtë çdo send dhe të shënohët, të jemi të kujdeshëm lezër të ndërshëm, qëfar gjurme dhe të lomë ne pas dhe keston. Dhe të jenë gjurma që dhe të janë drëqojmë shoqëris, rrugën për gjennet, apo dhe të jenë gjurma të cilët dhe të ja pengojmë rrugën njerëzive me hi në gjennetin Allahun subhanahu wa ta'ala. Lezër, dunjohja, knacit e kësoj dunjohje, mirësit që na i ka dhonë Allahun subhanahu wa ta'ala, Allahun subhanahu wa ta'ala i ka përshkrujt në Kur'an, el malu, u el benune, zinatul hajatit dunja. Allah unë ka thonë pasuria dhe fmit janë zina, zbukurim, jo kime, jo vlerë. Pasuria dhe fmit janë zbukurim, kështu i përshkrujnë Allahu, jo vlerë. Sa njerëzi kanë pasuri, sa njerëzi kanë fmi, por nuk kanë vlerë fmit e tyre. Nuk ka vlerë pasuria e tyre. Pse se shkona që një të vërtit me në kazino i shkojnë këtë parët. Ska vlerë. Nuk ka vlerë, Allah e zërë të ndërshëm. Për këtë ne duhet të shivna ajo e cilën a jetë. Dini rastin e sihirbazave të Firaunit. Kur është një kur janë ndesh me mësojnë alej salatu e salam. Dhe sihirbazët i thonjë Firaunit, nëse ne fitojmë, a ka pare, a ka diçka, a fug diçka, a jep diçka, a mjet mund diçka. Dhe thot, a fitoj, a mjet, a ka për mu. A i thot, pa, dhe ketë për ju dhe dhe tjeni të afer. Atëherë, kur e shon mrekullin e Musajt, alejhi salatu wasalam, ndron krejt besimi i tyre, ndron o lezër të ndërshëm, bindjet e tyre, a i thot, dhe t'ju vari, dhe t'ju prej, dhe t'ju musakraj, thot, nuk ka dertë se kjo është qaste në dunjo dhe kalojnë. Nuk e japë në akhirjetin për dunjo. Shikoni vlazar, vinë me një jetë tjetër për me bo para, për me konë afer Firaunit në post në qeverisje në Firaunit, kur e shonë mrekullin e Musajt alej salatu e salam, thot, ne nuk e lona këtë din. Në mëngjes kanë sihirbaz qufar, pa besim, pasi që një shahida në gjëndjetin Allah subhanahu wa ta'ala. Pse? Se është kanë patë se dunja akhireti është ajo e përhershme, kjo e dunjans është Allah e zërë të ndërshëm e përkoshme. Do të kanë lënë gjurëmë pas vetës, pëjnë kone e Musajt a.s. me namësuar neve besimin që ne të qëndrojmë në parime. Kjo është gjurëma e tyre, Allah e zërë të ndërshëm, që kanë qëndru para një kripinelit të madhë, i cili s'ka po historia,
s'ka po toka, se a i ka thonë, unë jam Zoti i lartë. Shikojnë jo, Lezar, për këtë si cili prej nesh duhet dalet me ditanë, se ne prej adil kur kena dal prej barqeve të nanave tona, ka fillu e jeta jonë të mbaron, e gjeli jonë të afrohet, vorin tonë të ndërtojmë apo e rënojmë, do të thot me vepra tona të mira jena që e ndërtojmë, kurse me të këqijat jena që e rënojmë o vëllezër të ndershëm. Si cili prej nesh tash ndalet dhe të mediton, pak, nëse tash dënjonit prej nesh këtu në xhami, vjen melekul maut në emër shpirtin, çfarë gjurmë kina lanë pas nesh? Tash si cili prej nesh ndalet mendon, të mediton, une nëse tash vdes, tash, ndron jetë, e lojmë gjenazë du t'ja vona, qka lave pas vetës? Qfar gjurë me kelon? Kelon vepra të mira, të bekuara të mira, të breqeqme? Kelon dituri pas vetës tënde? Kelon vakëf pas vetës tënde? Kelon në i liber pas vetës tënde? Kelon në i shkak sebeb që u shtullzu dikush në duar të uaja? Qa kelon pas vetës? Qa kelon nëse të vjen me lekulmon? A ke diçka tash që mi thonë Allahut o Zotë, kjo është gjurma ime që e lash pas vetës time. Kam bo këtë për hirë tonë tja Rabbel Alemin. Apo sa hadithi ja këmsu njerëzive. Apo sa njerëzive rrugën në prej rrugës të gabumi ke largu. Apo sa njerëzive ja këmë ndryshu rrugën për me hinë gjennetin Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Lezër të ndërshëm, thot poeti, kam vdek disa njerëzi, por ato janë të gjallë me veprat e tyre që i kanon të ndërshme, kurse dikush janë të gjallë, po janë në të vdekur në mesin e shoqërisë. Dikush edhe pse ka, edhe pse është i fuqishëm, edhe pse ka karrierë, edhe pse ka pozitë, por është i vdekur, si ashe hajrin shoqëria, nuk le asë një gjurëm të hajrit mrapa vetës. Për këtë Allah e zërë të ndërshëm, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, Allah e zërë të ndërshëm, kur i ka ardhë wahji, momentin e parë, dë thotë se gjurëmat e të kaluarës janë që ndikojnë o vëllezër të ndershëm. Kur vjen pejgamberi sallallahu alejhi wasallam wahi, i vjen Xhibrili, friksohet Rasulullah sallallahu alejhi wasallam, shkon te bashortja e tij te Hadixha dhe i thot më mbështjell se i ka ndodhur diçka dhe friksohet pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Ah, si kurse të kishim grasi Hazreti Hatigja, që janë dimon burit të vetë në kohën e vështirësis, në kohën kur këtë armisht e luftojnë, gruja janë dimon burit vetë. I ebë vullna, e forcon, kjo shkon Hatigja radiallahu anha. Hatigja radiallahu anha, i thot për nga merit alehi salatu e selam, nuk të nëndshmon Allahu, nuk të pështërson ti Allahu, ja, Muhammed sallallahu alehi wasallam. Thot se ti e respekton musafirin, ti kur të folish fol drejt, ti e që imba lidhjet farefisnore, ti e ja Rasul Allah që kur kanë halë dhe dert, ti e ndimon njerëzit, njerëzit kur ti kape belaja madhe, ti e ati dhe ndimon, ta nuk ka mundësi Allah subhanahu wa ta'ala me të korit. A për shif një vlezër të ndërshëm, gruja e mirë, gruja e menqme, gruja besimtare, si e ndimon burrit të vetë, në këtë situatë më të vështirë, me konë gratë toa na janë nisin të kajnë bashkë me ti. Ta shtive zvjesën hala ma shumë, të frikson hala ma shumë, lezër të ndërshëm, këto raste nuk janë vetëm që minutat dhe kohat të nakalon, këto janë që dalë dhe të meditojmë, se nuk është rastësisht që ato janë emërtue nanat e besimtarve. Lezër të ndërshëm, si cili prej nesh duhet të tenton që të le gjurëm pas vetës e ti. Të lonë gjurë të hajri, që kur të kalonë dikush kënena dhe të thote këtu ka koni njeri mirë, këtu është koni njeri dëvotëshëm, këtu ka sakrifiku filani, kështu në këtë formë o vëllezër të ndërshëm dhe të heci ummeti për para. Atë që ta bëjmë o vëllezër dhe ta gjejmë të Allahun subhanahu wa ta'ala. Për këtë besimtari o vëllezër të ndërshëm, kur të tonë që të bëhat, që të banë gjurë të hajri të lenë brapa, nuk ka nevoj njerëz dhe ta vlerësojnë. Mos prit prej njerëzive të të luvdrojnë. Mos prit prej njerëz dhe të tojnë halal i koftë filanit. Edhe pse nefësi jonë është i dopë. Në herë lakmojmë dikush në akaj e dertin. Lakmojmë dikush me të thonë halal. Lakmojmë dikush me të adhoni dinar. Lakmojmë dikush dhe të ullodhë be filani. Se ne jemi njerëzit të dopë. Realiteti është që duhet ne
të bëjmë veprën dhe të lëmë gjurmën që Allahu me koni knaqër. Allahu me koni knaqër, se nëherë njerëzive bënë urë që të kalojnë palën tjetër, të haranë. Për dikot bënë diamant, kote ke, zdin me vlerësu, shkon jave samarit diamanti, se di vlerën. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin të gjiduhu inda Allah. Qfar vepra të bojni për shpirtin e juve, që të sakrifikojni, ju dhe të gjeni të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe të gjeni të Allahu, mos u shqetësop se nuk vlerëson kërkush. Mos u shqetësop se dikush nuk tha Allahu të shpërblef. Mos u shqetësop se nuk të thiri, mos u shqetësa, bone për Allahu subhanahu wa ta'ala. Lezër të ndërshëm, Ibrahimi alayhi salatu wa salam ka lut një dua të Allahu subhanahu wa ta'ala. A e dini çfarë dua? Allahu thot në Kur'an thot: "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." O Zot, më bënëm mua që të përmenda te brezët që do vinë pas meje. Ibrahimi alayhi salatu wa salam. A e dini pse? Qatadja radiallahu anhu dhe mujahidi thojnë, lisan e sidq, të përmendje, do të ashtë me përmend për mirë ata. Do të thotë, më bën o Zot, që pas dekes time, që të jem urnak, dhe njerëzit të marën këtë hapa pas meje, që të të adhurojnë ti, Arap. Të bosh urnak, në vepra të mira, që njerëzit të vinë pas teje. Dhe Allahu subhana wa ta'ala, ja ka pranu këtë dua Ibrahimit alayhi salatu wasalam, çdo kun ku përmendet Muhamedi sallallahu alayhi wasalam përmend Ibrahimin alayhi salatu wasalam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma barik ala Muhammad, përmendet edhe Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Dhe për këtë të tërë umetit, të gjithë popujt që kanë ardhur, është kon i dashur Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Gjurmat e vllazër të ndershëm janë të lloj-llojshme. Gjurmat janë Allah të ndërshëm në shumë forma. Nuk është një formë që me lonë gjurmë. Por njeriu gjurmat e ti i lembrapa në ato aftësi që e ka. Mundësi që e ka, pozitën që e ka. Dikush le gjurmë me parat e ti. E bën një gjami, bën një shkollë, bën një mektep, bën, të thot, me pasurin e ti. Dikush le gjurmë para s'ka, për le me shkrimin e ti që ka bo librin e ti. Dikush le gjurë me takatin e ti, fizik. Kush ka? Filoni, filoni, ka ndërtu këtë gjami. Për shdo dit ka nërë fise bilila. Do të thotë sot e kësa dit gjamia e Dijonit kërë ka ndreqë, ka njerëzit tri që i përmendin disa burra pleç që kanë vdek, thënë filoni, haji filoni dhe filoni, për shdo dit vishin punoshin fise bilila. Ato kanë vdek, kanë shku të Allah, kurse gjurëmat e ti janë në mesin tonë përmendën Allah e zërë të ndërshëm. Dikush le gjurë me diturin e ti. Dikush le gjurë me vlazër të ndërshëm me drejtsin e ti. Dikush le gjurë me urtsin e ti. Do thot, në ato mundësi që i kemi, ne të lona gjurë me vlazër të ndërshëm. Ska mundësi gjithë të jemi hoxalar. Ska mundësi gjithë të jemi profesor. Ska mundësi gjithë të jemi mjek. Ska mundësi të jemi gjithë trektar. Ska mundësi, si cili prej nash, të lona gjurë në ato aftësit dhe mundësit e ti që i ka dhe dhe të gjenjështë Allahun subhanahu wa ta'ala. Për këtë sahabët rëdi Allah në hum kanë konë të sukses shëm për shkak si cili është aktivizu në ato aftësit që i ka pas dhe kanë korë sukses Allahës të ndërshëm e kanë ndryquar botën me iman. Lezër të ndërshëm, ka disa veprave që në ka të regu për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, që njeriu nëse i banë këto vepra dhe t'jenë të eri dytën e kiametit, dhe dhe t'a gjojsh këtë rezultat të Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe shumë në pjesën e ditë të khutbës, cilët janë ato vepra që ne nëse i bajmë, dhe t'a gjejmë të Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe dhe t'jenë gjurma të mira që dhe t'kalojnë generata, dhe dhe thënë këtu ka kalu filani, këtu është ul filani, këto vepra të mira i ka bo filani, lusmi Allahun subhanahu wa ta'ala, që Allahu të nabon për tyre që të lëmë vepra të mira, gjurma të mira pas dhe kës tonë. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله يزرت ندروار بريفي براوه që jesin gjurmave më të mira, është daveti në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Kur thojna davet o vëllezër të ndershëm, mi thirr njerëzit me fal namazin, me praktiku sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Kjo është davet. Kjo është davet, do thot mi thirr njerëzit me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Nisët prej shahadet e namaz e tanina Allah e zërtë ndershëm. Kjo është rruga më e mirë. Kjo është gjurma ma e mirë. Pse? Se njerëzit i qetë prej adhurimit të njerëzive në adhurimin Allahut subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë me një hadith, kush i orienton njerëzit nga mira, nga e mira, ai do ta ketë shpërblimin, njëjtë sikur me vepru ai. Do thotë do ta kesh shpërblimin o Allah jam, ashtu si e ke si kur me bo vet. Do ti e bo sebeb dikush ta fal namazin. Ai e fal namazin, nuk i paksohet asgjë atij, edhe ti e merr shpërblimin komplet sikur ai. A ka ma mirë? Vepra ma e mirë o vlezët të ndërshëm është me bo davet. Rruga ma e mirë është rruga e pejgamberëve të Allahut, është davet i thirrja në rrugën e Allahut. Rruga ma e mirë, daveti ma e mirë është me ngjall sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa ai që ngjall sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai që qet në meydan sunetin e pejgamberit alaihi salatu wasallam, ai Allahu të ndërshëm shpërblimin e ka deri ditën e kiametit. Lazar sa sunetet e pejgamberit alayhi salatu wassalam janë vdekur. Sa sunetet e pejgamberit alayhi salatu wassalam duan më zhduk. Kurse ti dhe un duhet ta ngjallna sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Tregon një rast që Omer ibn Khattab kur ka hinë, a shkon ai mizabi ujë që kam lënë mbi çabe, ka piku. Kur i ka piku Omerin radhiyallahu anhu e ka marrë ka hek. Pasi që e hek, vjen Abbasi dhe i thot: "Ja Omar, pse hoqe?" Thot në pikoj, më bo një viran. Thot me dit kush e ka vu këtë, s'kishe lakmu kur me hek. Thot kush të Rasulullaj? Ullët Omeri, thot hip shpinën time dhe ndoj e mizabin. Thot jo, hip bi shpinën time. Lezër të ndershëm. Thot mizabi, thuj ajo zora, ajo pleki, që ka vu Rasulullaj, i ka ra pishmon Omeri se ka dit që pejgamberi Allah të ka vu me dorën e vetë. Në sunetin e pejgamberit Allahut e luftojmë. Sunetin e pejgamberit Allahut i kemi shpall luftë. Allah i na rujt. Shikojni Omer radhiyallahu anhu, sa është mërzitë o vëllezër, sa sunete janë vdek. Edhe kur të tash ti gjallesh, qohën pun pesh dhe pluhon çojnë. Sunete janë ata të cilët kanë na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o vëllezër. I ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A shkoni kënaqur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Do thotë daveti thirrja në rrugën e Allahut është që le gjurmë të mira o vëllezër. Gjithë ato hoxhallart që janë kohën e komunizmit, sa prej tyre na për burgje janë kalë, sa prej tyre janë likfidu, sa prej tyre janë çek mesazh, sa prej tyre e prej tyre historia dhe pleshti din. Ato na e ka rujt dinin. Gjurma atyra është që sot ne ligjërojmë në këto mihrabe. Në këto ato na e ka rujt fen. Ato na e kanë pru fen neve të ri këto. E neve tash duhet që ne ta mbrojmë dhe ta vazhdojmë. Të lëmë gjurmë pas dekës tonë, Allah e zërë të ndërshëm. Pri vejpra, pri gjurmave të mira, është Allah e zërë të ndërshëm, është dituria. Ebu Hurere radiallahu anhu thot, që ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kur dhese njeri, kur dhese biri Ademit, alaihi sallallahu alaihi wasallam, thot, indërprejnë veprat. Për vetëse, sadakaja rjetëse, dhe dituria e dobishme, dhe fëmija i mirë. Do thot dituria, Allah së të ndërshëm, është punë e madhe. Mi mësu njërëzë që shme adhuru Allahun, nuk është rasti që Allah ka thonë, fa'alem ennehu la ilahi lallah. Dije që i vetëmi i cilje që meriton adhurimin është Allah subhanahu wa ta'ala. Do thot, nuk ka mundësi të adhurojsh Allahun pa dituri. Dituria punë e madhe. E tretë, Allah së të ndërshëm, është që sadakaja gjarje, sadakaja rjedhse e cila jep, e jep për Allahun subhana wa ta'ala, që me knaqë Allahun subhana wa ta'ala. Allah e zërë, 2011 ka vdek një njëri, i cili e ka pas emrin Salih ibn Abdulaziz e Rajihi. Ki kur i ka pas 13 vetë, është bo hafëz i Kuranit. 2011 ka ndru jetë.
ki afër 35 milion euro ka dhënë sadaka. Afër 35 milion pa pak. Milion euro sadaka për Allah subhanahu wa ta'ala. Kopshti i tij që ka pas 200 mijë hurma, kalon për haxhilerët, për umrexhit, për shoqatat humanitare që më jashtë përndajt. Lazar, këto janë kanë burra që ai ka vdek, ka shku të Allah, gjurme ati ka mbet, gjurme ati ka mbet, për këtë lëstë të ndërshëm, ne duhet që të lom gjurë pas vetës, se umjeti nëse nuk vetë disot me dituri, ne kemi ngel, kemi ngel, e vetëmja rrugë që ka mbet o lëstë të ndërshëm, jetim dhe fukara, është da vetin rrugën Allahut. Da vetin rrugën Allahut. Së cili bënë diçka për dunjo, për njerëzi. Kurse për da vet, da veti kam bet jetim. Da veti kam bet jetim. Mi mësu e njerëzi, mi aletu, mi aqu feje në përshtëpia, kam bet jetim. Kam bet jetim, o lezër. Kini pashkuni në pra aeroporta për të shendë, mledhen pare, për macat, për njerëzit e smund, për ato, për fëmin që kanë bet, do të rrugve, kupila, për krejt, kurse nuk ka për da vet kërkund. A keni pa në i sëndëk me thonë sëndëki për me mirëmbajt feje në Allahut, dinin Allahut. Lezar, nëse nuk e mirëmbam da veti, nuk kujdesna për këtë din, për këtë fe, dhe t'i bina pishmonit, po ndoshta jo ne, po kur di shifna një paton që e kanë lonë fejen. Për këtë da veti është puna ma madhe o lezë të ndërshëm, si në gjallë njerëzit, atëherë o lezë të ndërshëm në fund, ne duhet të marmi urnek dhe modelë, prej bletës dhe bubrecit o vlazër. A kini pa vlazë të ndërshëm bubrecin sa herë në basen dhe të ronda në shpinën e vetë? A kini pa bletën sa kilometre hecan për me të prumë jalti? A kini pa vlazë të ndërshëm këto të di kanë vendonës që këto të punojnë dhe më zdërzohën? Dhe pas tyre kanë lonë gjurma të hatashme? Po të le gjurëmë që hamë jaltë, është i laqë, edhe që dyqëmë që ta është bleta, nëse ka fshon njeri ju në cofë, të ne thojnë vdesë, se zbonë mi thonë cofë. E, do të thotë, cofë bleta, pse? Se Allah më ka thonë qëtë pi barkit të saj që cila është i laqë, e njeri ju ka mundësi është i infektumë, me diçka për këtë vdesë ajo bletë, edhe nuk të apë jaltë. Se Allah më ka thonë është i laqë, qish mundet ajë nësë është infektume me koni laqë? Ska kundërshtim kërkund me fjallë të Allah, subhanahu wa ta'ala. Për këtë që duhet të marrë na urnek dhe model prej bubrecit o lezë të ndërshëm dhe bletës, që të nxalmi o lezër. Të nxalmi o lezër. Para mendoj një vlezër të ndërshëm, qëfar gjurme kalon një bubrec. Allah, subhanahu wa ta'ala, thot, la jahtimen në kum Suleimanu wa gjunuduhu, Wahum la jesh'urun. Por bubrecin kure ka po ushtrinë e Sulejmonit a.s. ka thonë, mos ju shkele Sulejmoni dhe ushtria e ti dhe ato nuk ju vërrejnë. Di urci këtu në kalzonë menqurin e bubrecit. E para ashtot, la jahtimen në kum. E menqme se popullin e vetë e ka shputue. Që mos ju shkele. E dita, menquria e bubrecit nuk e ka akuzu Sulejmoni dhe ushtrinë e ti që në zullumqarë. Për ka thonë, ato ju shkelin, pës ju vërrejnë. Jo se dunë me ju shkel. A shikoni qëfar menqurie? Që do thotë, mës me akuzu Sulejmoni dhe ushtrinë e ti. Ka thonë, ato s'ju vërrejnë, mund me ju shkel, a mund jo me qëllim. Kjo do thotë gjurëmën që e kalon brapa, cëllë umjetin e ti, e saj e ka shpëtue. Prej vej pravë Allah, së të ndërshëm, që ashtë që të jetë, ashtë gjurë, ashtë me mjellë pëjmë. Për nga meri sallallahu që kush e mbjell një pem, një fidan, apo e mbjell një mbjellë, gru, elp, thekën, po ma parasysh, thot dhe hanë prej atyre, shpenzët, kafshët, njerëzit, përvec se i shkruat sadaka këti njeriut. Përvec se i shkruat sadaka njeriut. Këto janë o lesë të ndërshëm gjurma të cilët jesën të erin dytën e kiametit. O lesë të ndërshëm, si cili prej nesh duhet të zgjohemi, ti kujtojmë së të gjysha tonë, sa ato janë që e kanë ndryshuar dunjon për ersinës. Ndani dhe shikojnë historia, Allah së të ndërshëm ka treguar qëfar aftësie kanë pas tërgjisha tonë, qëfar artit të quditëshëm kanë pas tërgjisha tonë, qëfar aftësie kanë pas o lezër, e kanë ndryshu botën me iman dhe me dituri, të marrë në një shkendi prej të parve tonë, dhe të gjujmë për të atësin,
dhe ne të punojmë, të vëprojmë, të sakrifikojmë, të lëmë gjurma si pas mundësive dhe aftësive që ne i ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, që nesër të thajnë, këtu ka kalu filani, këto ja pra janë gjurmat e ti. Lusmi Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nabën për tyre. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të ne falim e katë tona. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu të në largon për tacim për zemrave tona. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të ne falim e katë tona. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allah që ndimon musliman këtë që janë, kam tja fërkëson dhe me fitore sa më shpet i gëzon, ato të cilë që në gjallë Allahu prej kurthave të kurthar dhe timbron, ato të cilë kanë drujet, Allahu shahida të pranon, ato të cilë që në me plagë, Allah sa më shpet i shëron, wa aqimu salat. Allahu, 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 Allahu.